Presidenti Barack Obama erdhi në pushtet me temën e ndryshimit. Që nga momenti kur mori detyrën, ndryshimi është i dukshëm në mënyrën e trajtimit të sfidave amerikane dhe globale, si ekonomia dhe dy luftrat, por edhe politika të tjera. Por a ka ndikuar tek imazhi i Amerikës ndryshimet që ka sjell administrata? Kjo ishte pyetja e radhës në anketën tonë në faqen e internetit. 72% të anketuarve kanë thënë po, 23% janë përgjigjur jo dhe 5% kanë thënë se nuk e dinë. Për të analizuar disa nga komentet që kemi marrë për pyetjen e anketës dhe për të biseduar mohollësisht mbi bilancin e qeverisjes së re deri tani, kemi të ftuar në studion ton të New Yorkut profesorin e asociuar të shkencave politike në Universitetin e New Yorkut, Shenasi Rama. Profesor Rama, mirëmbrëma. Mirëmbrëma dhe ju. Profesor Rama, siç duket edhe nga rezultati i anketës, audienca jon duket se mendon se ndikimi i politikave të administratës ka pasur efekt tek imazhi i vendit. Aliu për shembull, njëri prej tyre thotë se politika e bashkimit e administratës ka ndikuar në forcimin e imazhit të vendit. Kjo administratë thotë ai është duke punuar në forcimin e marrëdhënieve ndërkombëtare, bashkëpunim më të gjerë ekonomik dhe për interesa më të theksuara globale. A bini ju dakord me këtë përfundim? Po, në lidhje me përmirësimin e imazhit të Shteteve të Bashkuara, bëj dakord me Aliun. Mirë, po duhet bëj një dallim ndërmjet përmirësimit të imazhit të Shteteve të Bashkuara edhe faktit nëse Shtetet e Bashkuara po punojnë për interesa të tjera më të gjana globale. Në drejtim përmirësimit të imazhit, duhet thënë që administrata Obama ka bërë hapa shumë të rëndësishëm drejt përmirësimit të marrëdhënieve në veçantë me botën islame, ashtu edhe me shtetet kryesore në sistemin e tanishëm ndërkombëtar. Në këtë drejtim, do të thënë mbyllja e Guantanamo Bay, njohja e disa teknikave për marrjen e informacionit si torturë e tjera, kanë kënë hapa jashtëzakonisht shumë të rëndësishëm përpara për me bindë opinionin publik se administrata e presidentit Obama do të vazhdojnë me punu për në të mirë të përmirësimit të imazhit të Shteteve të Bashkuara dhe gjetjes së një gjuhe me shtetet e me vendet e tjera. E në këtë drejtim, trajtimi i problemit palestinez ose marrëdhënia ndërmjet Izraelit e Palestinës, po ashtu edhe përpjekja e administratës për me ndërtuar me bisedu me Iranin ose me gjetë gjuhën e zgjidhjes problemeve që i përkupojnë Shteteve të Bashkuara e Bashkinë Ndërkombëtare në Azinë Jugllinore, janë hapa të mëdhej përpara. Në drejtim të punimit për interesat globale, duhet thënë se Shtetet e Bashkuara kanë një interes të jashtëzakonshëm që sistemi tanishëm ekonomik ndërkombëtar të vazhdojë të jetë funksional, megjithatë rezistenca që do të ndeshet si nga brenda Shteteve të Bashkuara, ashtu edhe nga jashtë Shteteve të Bashkuara do të jetë në rritje për shkak të krizës ekonomike natyrisht. Por në përgjithësi, imazhi është jashtëzakonisht shumë i përmirësuar edhe partnerët e Shteteve të Bashkuara në sistemin ndërkombëtar e kanë gjetë këtë afërsi shumë pozitive. Po, pikrisht, një tjetër qytetar lulzimi bën fjalë pikrisht për këto sfida. Ai thotë se megjithse imazhi i Amerikës si djepi i demokracisë po rikthehet, mbetet ende shumë për të bërë, si nga kriza financiare, vatrat e luftës, lufta ndaj varfërisë e tjerë. Ndërkohë që dihet që këto probleme janë afatgjata dhe nuk mund të zgjidhen me një herë, cili do të ishte vlerësimi juaj për punën e muajve të parë të administratës në këtë drejtim? Shiko, ania shtetit nuk kthehet me njëherë, nuk e merr kthesin me njëherë. Po duhet thënë se në veçanti në këto 100 ditë të para dhe më tepër, administrata e presidentit Obama ka gjetë ose ka ofru disa nga zgjidhjet thelbësore për me adresu të gjitha problemet që ju përmend më sipër, të cilat janë të lidhuna e nuk mund të shihen si të veçuar nga njëri tjetri. Që në veçanti stimuli i jashtëzakonshëm ekonomik, rritja e rolit të shtetit në ekonomi, përmirësimi i sistemit rregullator, krijimi dhe vënja në punë e programeve të shumta të cilët kërkojnë me hap vende punë edhe me eliminu varfrin ose marginalizimin e shtresave të caktuar me shoqërisë janë hapa të jashtëzakonshëm përpara. Efektet e tyre nuk do të njihen më një herë, do të marrë kohë, mirëpo të gjithë jemi të bindur se këto politika të njëkuna nga administrata e presidentit Obama janë afatgjate, do të kërkojnë kohë, po do të japin rezultatet e prituna. Ndërkohë, një tjetër qytetar, Ligori, shkruan se sheh ndryshimin e imazhit që tek fakti që Amerika zgjodhi presidentin e parë afrikano-amerikan
edhe tek sistemi amerikan që mundson rotacionin politik. Ai thot pikrisht se ato çka realizoi zoti Obama dhe administrata e tij brenda 100 ditëve të drejtimit të shtetit kanë bërë që dhe armiqtë e Amerikës të rimendohen për pozicionin e tyre. A mendoni ju që një ndryshim i mazh është i mjaftueshëm për ndryshimin e qëndrimit të armiqve të Amerikës? Kundërshtar të Shteteve të Bashkuara, në politikën ndërkombëtare ka kundërshtar, njerëzit bëhen edhe armiq, po janë interesa që i bashkojnë e ndajnë shtetet edhe grupimet e caktuara. Në këtë drejtim duhet thënë se politikat e njëkura nga administrata e presidentit Obama kanë treguar një hapje edhe një mirëkuptim për interesat e kundërshtarëve strategjik ose edhe të shteteve të grupimeve të caktuara. Kështu mundet me u thënë me siguri të plotë që përmirësimi i imazhit të Amerikës nuk ka kënd diçka pro forma, por ka kënd diçka e cila buron nga politikat e njëkura nga presidenti Obama. Edhe shtetet e caktuara janë duke i gjetë të politika si mundësi për me kriju hapsin, me komuniku me administratën, për me gjetë gjuhën e përbashkët, për me zgjidhë problemet që i preokupojnë të dyja palët. Dhe një pyetje e fundit, ju lutem. Administrata e presidentit Obama ka thënë se do të vazhdojë me politikën e angazhimit në Ballkan, ndërkohë që presidenti Biden viziton rajonin këtë muaj. Çfarë roli mendoni se do të luajë administrata e re në Ballkan, duke pasur parasysh edhe sfidat e jashtëzakonshme në arenën globale që juve përmendët? Ballkani vazhdon me mjet pjesë e interesave jetike të Shteteve të Bashkuara, por nuk ka kënë as problem deri tash sepse ka pas probleme tjera që kanë kënë më prioritare. Tash i procesi i shpërbëmjes së Jugosllavisë është duke u rishiku, administrata e presidentit Obama në veçantë zëvendës presidenti Biden, sekretari i shtetit Hillary Clinton edhe të tjerë, përfshirë këtu ambasadorin Holbrook me radhë, të gjithë janë të vetëdijshëm për rolin qendror që ka Ballkani në Ballkan, çështja kombëtare serbe, shqiptare e tjerë që vazhdojnë me kënd pazgjidhuna. Kështu që vizita e presidentit Biden në Ballkan është një përpjekje për me adresu këto probleme, për me gjetë rrugën e mënyrat e mundshme që mund të çojnë në një përfshimje më të hapun të shteteve si Serbia e të tjerë, edhe një përpjekje për me gjetë, domethënë, mundësi me pas një paqe e stabilitet në Ballkan. Kjo nuk arrihet nëse shteti serb edhe shtetet e tjera, përfshi këtu shtetin Maqedonisë dhe Bosnjën dhe shtetin Shqiptar, nuk bin dakord se si përmezit ato probleme kyçe. Në këtë drejtim, vizita e presidentit Biden do të tregojnë shumë çka. Ajo do të tregojnë se qa politika është menon me njëk administrata, por do të tregojnë edhe se sa larg janë të gatshëm me shku parit e Beogradit, të Tiranës, të Prishtinës, e të Shkupit e me radhë. Profesor Rama, ju faleminderit shumë për kohën tuaj. Shumë faleminderit edhe për jush.